Kyporua ndanë mes fshatin Lumas në bashkinë e Kuçovës. Në kohë të mirë, njerëzit dhe makinat kalojnë përmes tij për aktivitetet e përditshme. Por gjatë muajve me reshja i bëhet i rrezikshëm dhe gjysma e fshatit izolohet për shkak të mungesës së një ure. Ky është shqetësimi më i madh për këta banor. Kur vjen lumi këtu s'ka shans të kalojë asnjëri. Se vdes dropi, se smuret dropi, se çalli ka tjetri, se çfarë ka, nuk do ta di njëri fare në botë. Ura është premtimi që u është bërë në çdo fushat. Por siç thon banorët, pas votave askush nuk është kujtuar që ta kthejë në realitet. Për këtë arsye banorët ndjehen të harruar. Që është lënë pas dore ka këtu 30 vjet demokraci. Se shëllu dorë fare. As nenes më ka puthur aq më sa më puthin ata ku vin për votat. Zona është e njohur për prodhimin e ullirit, por banorët thonë se nuk e kanë ndier kurrë dorën e shtetit. Edhe si zonës turistike, po s've njëri dorë. Mungesa investimeve ndër vite është lidhur me mungesën e fondeve nga ish komuna, ndërkohë që me të njëjtin problem po haset sot edhe bashkia e Kuçovës.